që është java e vendimeve të mëdha, për gjitha shenjat, cilat do të kenë më tepër kujdes, cilat do të jenë më tepër në avantazh. Më kujdes duhet të ketë, meqense kemi të bëjmë dashi binjakët. Dashi binjakët. Do të kenë kujdes këtë javë, kurse shigjetarët, virgjëresha kanë ndikime shumë pozitive. Sepse edhe mënyra dhe mundësitë që ju jepen kanë shanse të mëdha, por për